Altin Dumani largohet si kreu i SPAK, por lë pas jo vetëm një institucion, por edhe një atmosferë tensioni. Në vend që të përballet me kritikën, ai zgjedh të shpall mediat armiq, duke i vendosur në të njëjtin grup me krimin dhe politikën. Çdo klik më shumë sipas tij është një sulm ndaj SPAK-ut, por e vërteta del, jo, media nuk është armik, por sekretet që dalin nga zyrat e prokurorëve, skandalet që sillen në dritë dhe pyetja publike që nuk marrin përgjigje. Dumani flet për transparencë, por e përdor si mburoj. Të ruash sekretet hetimore nuk do të thotë të kërcënosh gazetarët, dhe kur i afrohet politikës, ai këmbgul se do t'i qëndroj larg, ndërsa institucionin e lë pas me frikën e heshtjes dhe një kontroll të ngurtë mbi informacionin. SPAK nuk ka nevojë për mburoja, ka nevojë për llogaridhënie, dhe në vend që ta kuptoj këtë, Dumani është ndërron mbështetje në diktaturë mbi fjalën e lirë. Breshja u shkund sot nga një nga operacionet më të mëdha kundër mafjes shqiptare, ku në mes të arrestuarve doli edhe një oficer i antiterrorit të policisë së shtetit, Igli Haxhiaj. Oficeri i ndodhur në Akademinë e Policisë për një kurs 3 mujor u prangos nga AMP-ja, i akuzuar për nxjerrje sekreti, korrupsion dhe shpërdorim detyre, pasi dyshohet se i shërben të klanit që trafikonte drogë nga Amerika Latine dhe Shqipëria në Itali. Pamjet e operacionit tregojnë kontrolle me qenë antidroge dhe pako kokaine të stampuara me logon Rolls-Royce, firmën luksoze që grupi përdor si shenjë identifikimi. Klani i kishte bazat në Rovato e Palazzolo, duke përdorur gjetke dhe shofer autobusësh që transportonin drogë pa djeni. Prokuroria e Breshjas lëshoi 22 deri në 24 masa sigurie, 8 deri në 9 të arrestuar në vendngjarje, ndërsa 49 persona janë nën hetim, 46 janë shqiptar. U sekuestruan rreth 3 milion euro, ndërsa fitimet e trafikut llogariten në 12 milion. Hetimi i përbashkët me SPAK ekspozoi një rrjet të mirë organizuar, ku dyshohet se oficerët e shtetit mbronin një industri kriminale që prej vitesh furnizonte Italinë me kokainë e heroinë. Dje u vulos propozimi për kreun e ri të Byros Kombëtare të Hetimit. Joni Keta pritet të marrë zyrtarisht detyrën më 2 dhjetor. Gara nuk ishte unanime. Altin Dumani dhe Arben Kraja votuan për Ketan, ndërsa Behar Dibra mbajti qëndrim tjetër, duke zgjedhur Gentian Ndoj. Takimi i pas votimit mes Dumanit dhe Ketës tregon mbështetjen e drejtuesit të SPAK, duke sinjalizuar një vit të qartë drejt stabilitetit institucional. Mandati 5 vjeçar i Ketës është më shumë se një emërim, është një mesazh për vazhdimsinë e hetimeve, për balancën mes politikës dhe drejtësisë dhe për sfidën e krijimit të besimit publik, në një kohë kur çdo vendim kontrollohet me vëmendje të madhe. Ministria e Shëndetësisë Evis Sala duket se ka gjetur formulën perfekte për të shpërndar paratë publike. Kompania e Klodian Allajbeut merr gjithçka, edhe kur oferta është 150 milion lek më e shtrenjtë se rivali. Qytetarët paguajnë, Allajbeu përfiton, ndërkohë që Spitali Onkologjik vuan mungesën e ilaçeve dhe pajisjeve. Tenderet e saj të kaluar përmes autoritetit të blerjeve të përqendruara, nga staturat e kardiokirurgjisë te koncesioni i dializës, shndërrohen në monopole të garantuara për Spitalin Amerikan dhe kompani të lidhura me pushtetin. Në këtë lojë klienteliste, Sala shmang çdo pyetje për korrupsion, ndërsa mbetet rektore në Universitetin Privat të Allajbeut, duke marrë 15.000 euro në muaj. Në fakt, strategjia është e thjeshtë. Pagesat e qytetarëve, fitimet e oligarkëve dhe sistemi shëndetësor i lën më njan, kur fitimi privat kalon mbi shërbimin publik. Askush nuk çuditet, sepse kjo është Shqipëria e tenderëve të fryrë dhe monopoleve të garantuara. Kompania Globe 3X, Grup SHPK, Eskënder dhe Visian Dedjas pretendon të ndërtojë 2 kulla në rrugën e Kavajës me investim 210 milion euro, por ka vetëm 3.5 milion euro kapital. Diferenca nuk është vetëm shqetësuese, ajo ndez alarmin e antikrimit ekonomik. 2 pista nxjerrin në pas skandalin. E para, ortakëria e dyshimit me Maqedonasin Festim Dervishi, i cili bleu dhe riktheu 24% të aksioneve për 24.000 lek në një marrëveshje që duket e pabesueshme për një projekt të tillë. E dyta, kompania hije Investment Group, e krijuar nga vajza dhe dhëndri gjermani Dedjave, me fonde të padeklaruara dhe aktivitete të dyshimta financiare. Në vend që të justifikohen burimet, këto struktura shfaqin një model të qartë pastrimi parash dhe transferimesh ilegale. 2 gradaçelat e rrugës së Kavajës nuk janë thjesht pallate, janë një tregues i hapur se si paratë dyshimta mund të maskohen pas projektesh luksoze dhe marrëveshjesh familjare. Shqipëria ka nevojë për hetim të menjëhershëm, përndryshe ky kapital i vogël do të prodhojë pasoja të mëdha. Ilir Meta, ish presidenti dhe kryetari i Partisë së Lirisë, mbetet në arrest me burg pas rrëzimit nga gjykata e lartë të kërkesës për ndryshimin e masës së sigurisë, duke lënë në fuqi vendimin e apelit të GKK. Vendimi vulos qëndrimin e ish presidentit në qeli dhe vë në fokus hetimet e SPAK për korrupsion, pastrim parash dhe fshehje pasurie. Hetimet e SPAK të mbyllura në korrik 2025 përfshin edhe ish bashkëshorten e Ilir Metës, Monika Kryemadhin, ish kreu i AKEP, Piero Xhixho, financuesen e LSI, Ema Çoku dhe nënën e Kryemadhit, Fatime Kryemadhi.
Madhi. Meta akuzohet për CESDIA, marrëdhënie korruptive dhe përfitim parash në këmbim të influencës për kompani telekomunikacioni. Vendimi i sotëm tregon se drejtësia nuk ndryshon masat për ish presidentin, ndërsa SPAK vazhdon hetimet që kanë tronditur politikën shqiptare dhe LSI-n. Ndërkohë, seanca paraprake për çështjen Meta, e cila do të mbajë ditën e sotme, është shtyr për në datën 5 dhjetor. Mësohet se seanca u shty pasi avokati ka bërë kërkesë për të njohur me aktet e dosjes. Ndërkohë, avokati Kujtim Shakrani deklaroi se Meta është gati të dëshmojë për 21 janarin, duke ofruar sipas tij dokumente që përmbajnë edhe informacione të klasifikuara si sekret shtetëror. Ish-ministri Ilir Beqaj po përballet me një çështje që mund të ndryshojë të gjitha ekuilibrat në dosjen e sterilizimeve. Kjo nuk është thjesht një betejë ligjore, është një luftë mes dokumenteve, proces-verbaleve dhe audio-regjistrimeve që mund të tregojnë të vërtetën e fshehur pas vendimeve të ministrisë. Beqaj ka fituar të drejtën të dëgjojë regjistrimet e seancave paraprake të gjyqtares Fiorella Davidi, të cilat mbrojtja pretendon se nuk përputhen me proces-verbalet zyrtare dhe mungojnë elemente të kyç. Kjo hap derën për të ekspozuar çdo kontradikt, çdo detaj që mund të bëjë diferencën me pafajësinë dhe fajt. Në këtë dosje, SPAK kërkon dënime të rënda, 36 vite e 8 muaj për 8 të akuzuarit, përfshirësisht zëvendës ministrin Klodian Rjepaj dhe biznesmenin Ilir Rjepaj, për të cilët janë kërkuar 10 vite burg secili. Një gjyq i shkurtuar mund të ulë dënimin në 6.8 vite, por në sfond qëndron Beqaj, akuzuar për vjedhje dhe shpërdorim detyre dhe përfshirje në grup të strukturuar kriminal në lidhje me koncesionin e sterilizimeve. Pas zgjedhjeve të 11 majit, zërat për reformimin e PD-s janë shtuar, por kërkesat për largimin e Sali Berishës janë ndërprerë. Tani një lëvizje e re po merr formë brenda Selis Blu. Sot në ambientet jashtë Selis janë takuar emra të fuqishëm të listave të hapura dhe primareve: Ilir Ali Mehmeti, Hysen Kadiu, Gentian Cela, Qani Xhafa, Aulon Kalaja, Tedi Kolliku, Alma Kore, Parid Mahmutaj, Xhemal Gjungshi. Mes tyre rikthehet edhe Ervin Saliani, pas përfundimit të dënimit në dosjen Babalja, me synim pozicionin drejtues brenda PD-s. Pyetja që mbetet: a do të arrijnë këta të reformojnë një grupim brenda partisë dhe të ushtrojnë presion për të reformuar PD-n? Përgjigjja për momentin duket ende larg. Ndërkohë, kreu i PD-s Sali Berisha deklaroi sot se brenda partisë ka nisur një debat në bazë dhe janë krijuar grupe pune për forcimin e strukturave demokratike. Qëllimi sipas tij është betejë vendimtare kundër narkoregjimit. Berisha akuzoi qeverinë për terror ndaj pluralizmit dhe theksoi se zgjedhjet e fundit u damkosën si jo të lira, duke përmendur edhe qëndrimin kritik të SBA-s. Ai garantoi se demokratët do të angazhohen në procese të fuqishme ringritjeje të partisë, duke ndërtuar strategji dhe udhëzues për diskutime dhe aksione brenda PD-s. Në këtë vend, pushteti nuk fiton me ide, por me dosje, varësi dhe frikë. Askush nuk ngjitet për merit, askush nuk bie për moral. Edi Rama e ka kuptuar më së miri. Ai nuk përballet kurrë, ai manovron, lejon emra të bien, vetëm që emri i tij të mbetet i fundit. Çdo val presioni, çdo dosje që del nuk është sfidë, por pjesë e lojës së tij të mbijetesës. Belinda Balluku u kthye nga aset në kërcënim, jo nga drejtësia, por nga një sistem që flijon të rrezikshmit për të ruajtur ekuilibrat e brendshëm. Sali Berisha ekziston ende si fantazma e kaosit, një armë psikologjike që mbahet gjallë për t'i friksuar të gjithë. Ilir Meta nuk ra sepse u zbulua, por sepse u bë i panevojshëm. Krimet e tij nuk janë zhdukur, thjesht nuk janë më të dobishme për lojën e madhe. Në rrugët e kokainës dhe në sektorët e ekonomisë ku lëvizin para të errta, Shqipëria është territori rrezikshëm. Nuk reagojnë mediat, reagojnë shërbimet dhe shtetet, dhe në mes të këtij kaosi Edi Rama nuk është më lider, por peshkaqen. Çdo mbështetje e tij është e përkohshme, çdo shok politik instrument për të fituar kohë dhe çdo arrestim pjesë e mbijetesës. Ky nuk është pushtet mbi ligjin, ky është pushtet mbi frikën. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti njoftoi sot se municionet e para nga fabrika e re që do të ndërtohet në Gjakov do të dalin në fund të vitit 2026. Fabrika e parashikuar si e para e këtij lloji në vend do të shërbejë forcës së sigurisë së Kosovës, duke rritur kapacitetet mbrojtëse për sigurinë kombëtare. Qeveria ka miratuar shpronësimin e ish kombinatit bujqësor Ereniku dhe ndërtimin e zonës industriale në Jahoc. Marrëveshja për ndërtimin u firmos me një prodhues turk. Kurti theksoi se gjatë 4 viteve të fundit FSK-ja është pajisur me armatime moderne, duke shpenzuar mbi 430 milion euro për blerje të pajisjeve dhe dronëve nga prodhues amerikan. Transformimi në ushtri të rregullt po vazhdon. Deri në 2028, FSK-ja do të jetë mbi 7500 pjesëtar aktiv dhe rezervist, nga mbi 4000 aktualisht.
Vladimir Putin e goditi fort narrativën perëndimore mbi negociatat. Sipas tij, nënshkrimi i çdo dokumenti me udhëheqjen aktuale të Ukrainës është i pakuptimt. Mesazhi është i qartë: Moska nuk e njeh legitimitetin e Kievit dhe mbi këtë bazë, kapitullim nuk ka, marrëveshje nuk ka dhe tryeza mbetet e mbyllur. Putin i thotë se Ukraina bëri gabim strategjik kur pati frikë të shkonte në zgjedhje, ndërsa Rusia i mbajti edhe në mes të luftës. Sipas tij, vetëm një udhëheqje e shëndetshme në Kiev mund të ndërtojë marrëdhënie të qëndrueshme me Moskën, ndërkohë nga ana tjetër e frontit diplomatik, Kievi po lëshon alarmin. Ukraina drejt falimentimit, duke i bërë thirrje Europës të zhbllokojë asetet ruse të ngrira, një lëvizje që shihet si oksigjeni i fundit financiar i shtetit në luftë. Në këtë moment, Kremlini po dërgon një sinjal të ftohtë. Dialogu nuk hapet pa ndryshim politik në Kiev, dhe perëndimi mund të vendosë nëse do të financojë mbijetesën e Ukrainës apo do të presë një realitet të ri gjeopolitik. Hong Kongu u zgjua mes tymit dhe bilancit tragjik. Të paktën 75 të vdekur dhe mbi 250 të zhdukur, pas një zjarri kolosal që përfshiu kompleksin gjikant të panesave publike Wang Fu Court në Taipo. Flakët dogjën 7 nga 8 kullat 31 katëshe, ndërsa zjarrfiksit luftuan për orë të tëra për të shpëtuar mijëra banor të bllokuar, ndërsa komuniteti kërkon të mbijetuarit. Policia ka arrestuar 3 drejtues të kompanisë së mirëmbajtjes Prestige Construction, të dyshuar për vrasje të paqëllimshme, pasi dyshohet se kanë përdorur materiale të pasigurta që e kthyen kompleksin në një kurth fatale. Hetuesit sekuestruan 14 kompjuter dhe dokumente që tregojnë shkelje flagrante sigurie, ndërsa dëshmitarët rrëfejnë natën e tmerrit mes tymit, panikut dhe evakuimeve të dëshpëruara. Autoritetet thonë se zjarri shpërtheu brenda pak minutash dhe u përhap në mënyrë të pakontrollueshme, duke ekspozuar dështim grotesk të firmës përgjegjëse. Hong Kongu sot kërkon përgjegjësi dhe drejtësi. Papa Leoni XIV nisi vizitën 6 ditore në Turqi, duke paralajmëruar për një luftë të tretë botërore me episod. Nga Ankaraja ai kritikoi logjikën e forcës ekonomike dhe ushtarake që rrezikon rendin global, duke paralajmëruar për ndikimet e inteligjencës artificiale dhe themelimin e pabarazive. Ai kërkoi dialog dhe drejtësi ndërkombëtare, duke vlerësuar Turqinë si urë mes popujve dhe feve. Presidenti Erdogan e quajti vizitën kritike, duke u ndalur te situata në Gaza dhe roli humanitar i vendit të tij. Mesazhi i Papës është një thirrje për diplomaci, paqe dhe frenim të përshkallëzimit të konflikteve globale. Familja e Bruce Willis, aktorit legjendar 70 vjeçar, po përballet me një sfidë të jashtëzakonshme, sëmundja e demencës frontotemporale që prek kujtesën, komunikimin dhe aftësinë e njohjes. Ai ndodhet aktualisht në një qendër të specializuar, ku merr kujdes 24 orësh. Emma Hemming Willis ka treguar se çdo hap i familjes është i planifikuar me kujdes për të përballur me momentet më të vështira, duke u fokusuar tek mbështetja emocionale dhe duke përgatitur vajzat, Mabel 13 vjeç dhe Evelyn 11 vjeçe, të kuptojnë ndryshimet në shëndetin e babait. Pas ndarjes nga jeta, truri i Willis do t'i dhurohet kërkimeve shkencore, një vendim që Emma e përshkruan si emocionalisht të dhimbshëm, por i domosdoshëm për shkencën. Vajza e madhe, Rumer Willis, thotë se babai po ja del në mënyrën e tij, duke bërë këtë betejë personale dhe familjare për çdo ditë. Statistikat nuk gënjejnë. Mesfushori Ulber Ramadani është treguar i pakapshëm në kualifikueset e Kupës së Botës 2026 me një saktësi prej 96.67% në pasime. Prapa tij, kapiteni Berat Gjimshiti dhe mbrojtësi i djathtë Mario Mitaj mbajnë ritmin, ndërsa Julian Shehu dhe Arlinda Jeti tregojnë që kjo kombëtare nuk është thjesht për prezantim, është e strukturuar dhe efikase. Kombëtarja shqiptare përfundoi fazën e grupeve në vendin e dytë me 14 pikë, duke siguruar për herë të parë kualifikimin në play-off. Aty do të ndeshet me Poloninë më 26 mars 2026 dhe shifrat e pasimeve tregojnë se ekipi i trajnerit ka forcë, disiplinë dhe vizion. Nga Ramadani te Armando Broja dhe Kristian Aslani, loja e kombëtares tregon se Shqipëria nuk është më vetëm një skuadër që pret, ajo luan, kontrollon dhe ndan topin me saktësi.